Kjo një çeshme e vjetër, Avnia e ka ly kuqezi shkaku që krusha ka derdh gjak. Për liri tash po do me bo plisin. Kjo iniciativë o Avni Dinës, Avni ka të lindi kjo ide ty Unë e përmbludha pak që e ki bo kuqezi që... Po kjo çeshme është dardane, Dardane. e moçme. E kështu që do të ta najqi mirë, do m'ja bo edhe si kapuç, me ly kapuçin e Lis të bardhë. Një qitë flamurin dardan të të mirë edhe në dijet që është 100 vjeçare. A, të lumtë. Borana u qova ma e fjeta. Kjo është shtëpia muze Bajram Curri. E maraga, punën e ka me bereqet, bre, është i pastër në punë. Qatë punë që e merr e bën me, me zotnillak. Me zotnillak e bën. Vjallë si vjetë në 2026-ën. Punë në Itali vlerësohet shumë me gurë. Italianët keramikën e dojnë shumë edhe gurin. Se flesh gurë, se flesh gurë, më në, qa është? Është i muja Përloj, punoni mirë, shka t'ju thot Avnia? Që që ky mbreti? S'kam. Përndoj e ka bo plisin lartë Avnia. Plisin e bardhë dhe tash ka me ly me të bardhë. Ideja tina ishte Lyna dhe i herë prapa. Po edhe jo se nuk e patëm ly mirë tash edhe e lajta me ujë. Pse kuqezi? Me kuqezi ai, duhet me ditë po shke. Flamuri është me gjak kuqezi. A, të lumtë. E kështu që me si gjeta ko të lira sot, se jam shumë i keq në punë ko të marrë vendim, ja këtu një sen, që është dua, që është gjë këtu ja nuk e lëmë. Të lumtë, të lumtë. Në faj se kanë shumë insekte këto pemë, po ku mendu që shi i ka largu, po jo. Besa andej po punohet, Avni Dina është duke rregullu këtë farë plisin që e ka marrë dje. Avni, puna mbore, mirë mëngjes. O, më pas më, qova tjetë. A pi vazhdon punimet sot, a? Po më në ra shi. O, ka ra shi mbrëm. Më pas, po. Plisi simbolizon ngjyra bardhë pastërtinë, krenarinë e identitetin kombëtar shqiptar. E kanë bartë me shekuj prej ilirëve shqiptarët. Jo edhe babat e babgjyshët apo? Shëri. Ah, mirë shumë. Kjo është është kom bue në otë jaroni, që ishë kom pas qef se s'o kon mirë atëherë edhe ngjyra o kon shumë e se s'po si ngjyra, e kjo ngjyra e dhejst e mirë, ma serioze. Është e mo kjo, shumë bukur. Opa. me ka krejt, s'ki punë të mo. Kjo është çeshme në fshat. Midis fshatit ka ngjyros ngjyrë gjaku. Kuqezi. Flamura do mi vendos, po mirë po shihet. Duhet me shkuar në shtëpi me marrë do letra se s'kemi ku me pak. S'ka rëzu fryma. Rëzu, a? Ka qëtu me, me, me bërtjet. Në, që tash e gjona sa. Kjo e drunët sa mirë e vendosi. Flamurin Dardan, Avni, a? Po, çdo simbol i vjetër o Dardan. Kështu që... Në dije kjo, po. Lëmë. Po kusht, po se s'po ta me boja, unë ato lek, pa që du. Ja, ja, për, Pa me najsh mija. për ma marakli në punë. Ah, Ah, me ka kaj, qysh më pas qefe, po më kërju. Të lumt, ha. Tash u bon. Më thënë, kjo është puna e Avnidinës, ka shprej gatishmëri, ja ka nis dje, sot dhe përfundojti. Ka ble me ciment, me zoll, me flamur, me kalim, me ngjyrë, me... Po, shi, po. E, këjta nuk e lashë. Është jo po mirë në të rritë. Miro me qera Lumt. aktivitete. Lumt, lumt, lumt. Se edhe ata djemë të kishim la rama se frymë e madhe ku Po, ti e ka po, thonë një po, po. traktor kështu një. E kush a mena. Edhe pak pamje.